Kemi kaluar në një moment tjetër zonë zotëri, do të vini personazh shumë i veçantë. E sa bukur. Për vite të tëra flasim për mërgatën tonë, e cila në realitet, sidomos në 50 vitet e fundit, ishte garancia më e madhe, më e fuqishme, absolute e ekzistencës substanciale të shqiptarëve në viset e tyre e sidomos në Kosovë. Një jetë e bujshme, e interesanta dhe një ditë kthehet na dhe për të konkuruar në Parlamentin e Republikës së Kosovës, të Republikës së ti, të cilës i kishte kënduar, e përkushtuar të rjetën. Zonja zotri, do të vi për ju, për ne, për të gjithë pretendenti, për deputet në Parlamentin e Republikës së Kosovës, zotri Arben Dautaj! Mirë se jeve, apo për qëndet me qëtu, aqëtu, aqëtu, a edhe mirë se jeve. Kamir, po pyt për karriket, ju në Amerikë, pysni për karriket, ku t'u lemësi, a? Sigurisht. Jo, loj, këtu, mësohu se në fillim gare si je, këtu vesh mujt me ta zonë, s'ta kanë shumë, mo, atë mirë, mirë se jërë, mirë se u gjeta. Ata që s'pakuj? Dhe so mërdhina. O, më ka përqy është një reklam në Shqipëri, pipakuj edhe bash du mja bo si slogan edhe këty në ujtol, përve së është i koliqit, pipakuj. 1200 metra lartësi është, tash i thellësi sa kanë shku nuk e dinë. Gëzuar. Gëzuar me ujë, mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Zotri Arben. O, mirë se erdhe në Parlamentin e Kosovës. Na po të zgjedhim sot, tash i ata tjetë le të votojnë. Sidomos, o, drenica trimes të cilës, jo vetëm asaj, gjithë Kosovës i ke kushtuar shumë këngë. Njerëzit pyesin, po kush është Arben Dautaj? Gjithë shqiptarë që të njohin e njohin Arben Krasniqin. E vërtet. Qa është këndryshim? Legalisht. Ti ki të drejt, me i majtë edhe 2-3 emra, veç, nëse e bon shumë gatë nuk e dim tashi. Por legalisht e kam emrin Arben Dautaj dhe kështu duhet. Dautaj. Dautaj. Legalisht. Legalisht. E pse të kemi njohë si Arben Krasniqi? A të pëlqej me konë Krasniq? Se i nga të Krasniq vratë? Pytje shumë e vështirë me u përgjegju. A shumë e vështirë me u përgjegju? Shumë e vështirë me u përgjegju. Nuk për përgjegjem fare. Sa vjetë i ke bon Amerikë? Parafërsisht 4 dekada. 4 dekada. Dhe me thoi jashtë Kosovë 4 dekada. Në vitin 1981, kur ke kënduar për herë pësheftas e herë qeltas për Republikën e Kosovës, a e dishe që, do me thonë, se ke me ndua, e ndërrua fare bile, ke thonë po iki pak e këthehem shpejt. Pasi gjdo shqiptar, të gjithë kanë me nduar që do shkojnë, të këthehen, të rejni vjetë dytë, këthehet mra për në dhe, por mjerisht, rrugtimi ishte i gjatë, me thonë i pa këthyshe, nuk e thamë se është i këthyshem, por unë, shkova për disa vite, për 5 vite, i ka pas demonstratave të tenishtë, duke me nduar se Kosova definitivisht prena 5 vite që do të bëhet republik, e barabart me Republikat e Jarën Jugoslavi, dhe do vazhdoj misionin tim që isha për tjem profesor. Atëherë keni qenë profesor, apo? Am studiuar gjuhën dhe të tërsi. Qëka ke bëhë konkretisht në falë? A ke shru në i parula, ke organizu demonstratat, përveç i ke këndu? Kam kënduar, kemi marë pjesë, kemi bëtë gjitha. Gjitha që ka qene mundur nga këto konvikte këtu. Së të mund nga konvikte 3. Konvikte 1 dhe konvikte 1. Ku janë ata kolegë? Po disa... Në përbot, në Kosovë? Disa në përbot. Në Kosovë? Ka dhe në Kosovë. Ka dhe si në kovendin në Kosovës. A që atëre ke njoftë Jakub Krasniqin? Jakubin e kam mendas. Falë që po pyti se e ki që atë jo afer. Jakubin e kam mendas dhe kam njoftë që nga vitet 7-10. Ju në realitet vini për cilit fshat me rejkshu? Unë vini nga fshati Shkab tani, ish Glanasel. Komtarë, Femila Drokci. Herojve, Eduard Trokitje, Kën, Diti Rombe, Eve Zëgjo dhe Pak. Definitivisht. Po ata kanë bërë më të madhën. Definitivisht. E kanë dhenë më të... Sublimin. Tempulli demokracis pretendon të të ketë në gjirin e saj. Përveç si biznesmen shumë i sukseshëm që vjen nga mërgata, artist, për qëfar tjetër me të pasë aty mrena? Unë jam te për krenarë që vërtet që jam këthy në vendin tim. Ashtë jam edhe emocionuar që unë mund të jap një kontribut sa do pak në kuvendin e Kosovës. Aty ku shkruhet për të ardhmen e trive. Aty ku shkruhet për të ardhmen e vendit. Aty ku bëhen ligjet. Dhe unë jam krenarë që Partia Demokratike hapi krahët
për diasporën dhe më dha mundësia që të jam pjesë e kësaj gare e cila me siguri do t'jetë vështirë, po tani jam pjesë. A të thërën a i thire? Na thërën dhe i thërëm. Dy anshëm. A do desh mi bo dy krah, pa, se fe hapi krahet? Sigurisht. Pa, atë jetër në fjallorin tua i këngë, do më thonë reshta këngës e të bukura. Po, e mirë, pse po konkuron? A je duke bërë ato që vërtet keni dëshirë me bo? Kjo është puna. Amerika ka qenë gjithmonë supporter kryesore e lirisë dhe pavarësisë Kosovës. Amerika është ajo që e cila e bëri Shqipërinë, Amerika është ajo që e bëri Kosovën, dhe Amerika është tempull i demokracisë në botë. Edhe Amerika i mban ata djemë për cilët noli këndojnë, mba huna në moske frikë, se ke djemë në Amerikë. Dhe Shqiptarët e Amerikës ishin ata të cilët me lobimin e tyre e ngritën Amerikën e kambë. Dhe me thonë, ne ishim ata të cilët u munduam ditë dhe natë që të angrisim zërin tonë që të shkojnë vesht e senatorëve dhe kongresmenëve amerikanë të cilët të reagojnë për gjitha ato padrejtësi që këshin bë Kosovës në ndërvite. Keni shumë përvojë në kontaktet me senatore, me kongresmen, cili ka qenë një mema jo afërtishej, ju zakonisht, ju aktivistët e mdhej shqiptarë në Amerikë, ne i njonin edhe shkoni e vini, e mësoni si shqiptarë, për shku herë musafirë dhe herë me të ardhë. Ne të gjithë vërtet ka fillu me babdollë mbrapë, edhe më përpara, por këj fundit që ishte dhe është miku shqiptarëve Eliot Engelin të cilin, mjerisht tani nuk e kemi më në kongres, por ai dihet që ka lidhet në kongres, por shqiptarët janë duke lobuar dhe duke u ofruar sa më tepër që të bëjmë edhe më tepër me tani se na duan, se pas pavarësisë së Kosovës mendum se Kosova u rehatu, e kreu, dhe ne shqiptarët jashtë diaspora do të rrim rehat, vim ta vizitojmë nanën, ashtu si kur djali shkon tek nana, por nuk na doli ashtu, Kosova si ka krypunt, Kosova ka vërtet nevoj dhe ne do të japim maksimumin e asaj që mundohemi që t'jem afër nënës. Gjithë shqiptarët ku do janë nuk kanë tjetër veç një nënë. Mbahu nënë mos ke frikë Bajram edhe Mirie u shkrua në vitin 1916, kur shtetin shqiptar realisht nuk ekzistante. Shqiptarët e vatrës Amerikës mblodhen 62.000 dolarë, inshallah se këm ka bu shifrën. Me ato i kryun ambasadat e shtetit shqiptar i cili realisht Shqipërisë ekzistante. Dhe prandaj Noli këndoj, kur e kishin rogën në javë 7 dolarë, dhe Noli me ata 7 dolarë i bon 62.000 dolarë. Dhe i emrun Mehmet Bejkonicën e Fajkonicën e përplot të tjerë, ambasador për ta përfasu shtetin shqiptar, që ishte shpallë 1912, e që kogja shumë probleme si në asët, e vazhdojshin duke mos e pranu një një tjetrin e kështu, atër Noli këndoj, jo dëshprimisht, po me shumë shpres, mbahu nëno, mos ke frikë se ke djemë në Amerikë. Që e ke kënduar tje dhe unë shpesh. Dhe bukur që pastaj e muzikoj shkurt e fejza, mikja juaj dhe mikja jonë. Qëka keme në asjelë, qëfar opcione në Parlamentin e Republikës Kosovës nëse fitoni? Cilën përvoj, qëfar me ndoni? Kosova për momentin është... Sa e di që na juve ju shikojmë që ato, mbahu nëno, më na prupare. Kosova për momentin është në një udhkërës, në një rëmuj politike, që është mjerisht pandemija ka bëtë vetën, nuk e ka bëtë vetën për Kosovën. Plus, kjo është. Deri sa gjindet Kosovën në këtë situatë, ku nuk kemi, do me thotë, gjithë që ka është me ushtruz dhe tyre, duke njëzën nga prezidenti deri të drejtarit, se nuk po du me i përmendë. Drejtori AKI-së, drejtori policisë, nuk e dim duke të zgjodhën drejtori në policisë. Drejtori i ATK-së. Do me thotë, shteti nuk e kemi andi të koordinum, nuk e kemi. Tash, pasi që u shpallën zgjedhjet e jashtëzakonshme, Partia Demokratike bëri thirrje, hapi krahet për diasporë, kështu që caktoj tre deputet, një nga Amerika dhe dy nga Evropa, unë duke ditur që isha një aktivist, mu ofrua kjo mundësi dhe me dëshire pranova duke ditur që Partia Demokratike është lindur nga gjaku dhe nga vetë populli Kosovës, është një parti
shtem ndërtuese dhe duke një nevojën unë që t'investesh mishët e mi dhe tujt në em, të cilët sot padrejtësisht mbahen në Hagë, ka mardhur këto... Ajo është padrejtësi ndaj shqiptarë? Absolutisht. Ajo është padrejtësi ndaj UÇK-së? Unë një jem krenar që t'ja bëj një argat me zhvetmi dhe Kosovës. Unë do të mundohem t'a bëj atë që është mundur për të punoj me miqtë e mi, të punoj me kolegët e mi, nëse futem në parlament, që të sjellim ligjet sa më të mira për këtë vend. Keni kaluar vërtet shumë kohë me shumë senatore, kongresmen, në anën tjetër ju jeni një biznesmen shumë i suksesëm, dhe këtë duhet ta themi hapur, sa është çështje djersë, çështje pune, çështje përpjekjesh në... Nga ju për vuj, vërtet, çfarë mendoni që të propozoni, qoftë në parti, në programin partijak, e më pas të synoni ta sendërtoni, ta përcjellni në parlament, ose, në mënyrë që të bëhet e mirë për vendin? Së pari, duhet që diaspora të përfaqësohet në parlament. Kemi 20 vjetë që diaspora nuk është përfaqësuar në parlament. Kanë bo fjallë, ka parti tjera që bëjnë lobimet mëdhaja për vote, tjera, por nuk është përfaqësuar drejt për drejt nga vetë diaspora. Deri sot tash, kjo mundësi është dhënë, edhe pse është dhënë kjo mundësi, ende nuk diaspora nuk e ka mënyrën më të mirë të votimit. Por unë, si deputet dhe kolegët e mi, të cilët janë parti të tjera dhe të tjera të cilët janë partinë demokratike, do të mundohem që të bijmë një ligj që shqiptarët të jashtë atdheut të votojnë në për ambasadat tona, në konsulatat tona. Kjo është detyrim për arsye se përfaqësoj tani, jam përfaqësoj mërgatën shqiptare në Amerikë dhe unë këtë do mundohem ta bëj patjetër në ligj nëse më japet mundësia. Njëra nga ato. Të tjera është që ne do të jemi si urë lidhëse të bizneseve shqiptaro-amerikane, që të bëjmë një basament këtu në Kosovë, që të bëjmë ligjet të cilat do t'i thithim bizneset nga Amerika, që të sëmë më te për të zbusim papunësin në Kosovë. A keni projekte konkrete? Kosova mos mbetet vetëm... Apo mendoni projekte të uja të ingranoni në projekte njëherë partijak? Në projekte të uja, që tash kjo është vetëm fillimi, nuk du t'japi shifra, nuk du t'japi gjana konkrete, se pas taj mos me dalë, është votu se aj që më vjen brapa. Kështu që unë nuk do të, une, këta që e premtoj, do e bëjmë. Une jam në kontakt me dhomat ekonomike të vende, aty të qytetev kë une veproj me bizneset e mija, dhe ata me dorë trokizit. Do mundohem që qytetet e Kosovës, komunat e Kosovës të binjakzoj me komunat dhe qytetet tjera në për Amerikë. Aja i zhvillën ban kontaktet e bizniseve. Kjo është ajo që ka une do të mundohem të sjellë në Kosovë. A mendoni më në fund që edhe pas 50 vjetësh, 40 vjetësh, juve mos me shkua ajo sintonia, edhe sinkronia, që është dushqujet e veç e dërgimit parave, po që të edhe cilni ligje, por edhe brenda krejt asaj të trumbetoni që mërgata të financoj projekte nga të cilat do të kjetë edhe feedback, sepse djali jëtë një ditë ka me të thonë, baba, bolë që unë para a neja, dojna me bune i sen për me punu e me fitu diqka, po krejt kjo... Dhe një kosisht me nga po hajrin plët, por edhe na me fitu diqka. Po krejt kjo është qëlimi kësaj dhe falë, unë që qëta është jam antari i Partisë Demokratike, falë kësaj iniciative, kjo është synimi, që jo mërgjimtarët vetëm t'janë një aset në shpenzimit, vinë këtu të shpenzojt hola dhe pastajt këthehen, po mërgjimtarët të vinë që asetet të tyre që kanë jashtë të sjelin këtu, eksperiencen e përëndimit, bizneset të tyre të zhvillojnë Kosovë, dhe ne t'ju bëjmë një autostradë të tyre matë letë për investime, se nuk është letë veç me thë, hajde investojt, qka me investu, mirë, por ne do të shofim me odën ekonomike të Kosovës, odën amerikane ekonomike këtu, që të bëjmë një loj koordinimi, ku ka nevoj dhe qëfar biznisje shka nevoj. Edhe me namësu një farforme që mos me najpru i paret, na me qitë jashtë me blepat, ligjona, spita, kastraveca, e gjëra që mund të prodhojmë vetë, po të prodhojmë vetë. Të përvojë, shumë të rëndësishme, e ka. E ka këtë potencial, edhe potencial shumë i madhë, ka krahën e punës i ka të gjitha, dhe ne, une ku
Po flas për veten time, un ku veproj, mu kjo ekonomia shumë e zhvilluar. Dhe do të mundohem gjithsesi që të bëj një koneksion, një lidhje me syre. Edhe propozim sigurisht i mekanizmave se jo vetëm vençuria jote e ka bërë biznesin tuaj suksesshëm në Amerikë, por sigurisht edhe sistemi suportues shtetëror. Absolutisht, absolutisht. Kur unë mundem në Shtetet Bashkuara të bëj biznes, pse këta mos mund të bëjnë biznes në vendin e tyre? Unë po flas për bizniset gigante, po bizniset makrobizniset, mikrobizniset e vogla, familjare, të cilat e zbusin pa punësinë. Pa punësinë. Ka shumë nevojë për atë. Nëse të kërkohet, e ke pa që goxha shumë rëmuj shkon në parlamentin tonë, nëse të kërkohet që të ndrosh parimet edhe qëndrimet për kërkesa partijake? Definitivisht partia do të respektohet, rregullat e partisë duhet respektohen, statusi i partisë duhet respektohet, por kur diçka, nëse diçka është vërtet kundër vlerave të qytetarëve, definitivisht unë do të mundoj të kërkoj mbështetjen, të kërkoj që të ndikoj në ndryshimin e atij neni, ndryshimin e atij ligji, që të plotësojmë diçka që të jetë edhe më e mirë. Po unë besoj që Partia Demokratike tani e tutje, megjithëse që nuk ka asgjë që nuk ka pa, çdo parti ka gabimet e saj, edhe Partia Demokratike ka pas gabimet e saj rreth zhvillimit të saj. Por për momentin, unë jam krenar se çka po shoh. Dhe do të jam krenar që ta përfaqësoj. E llogaritni edhe në parti aty ky amerikani atë, besoj që si amerikan kimi o tërheq vërejtjen. Edhe se nuk më dëgjojnë. Besoj se po, jo, më dëgjojnë. Se do të krijoj miq, juan miq. Unë do të bëj miq, nuk jam, do të bëj miq të gjitha partitë tjera që ku një ligj i cili do shkojnë në favor qytetarit ta bëjmë bashk. Okej? Okay? Mirë po, definitivisht do ta suportoj partinë time. Apo sigurisht. Mirë, e kitë hapun, nëse bashk nuk në gojnë... Pa... Ka konga... Po e tham katonor që se nëse... Këthejemi prapa. A shumë e bukur, e arzakon shumë. 20 vjetë qëndrë në Amerikë dhe një ditë këthejsh në atë dhe me pretendimin për të bërë deputet në shërbim apo për benefite. Kjo do t'jetë shembull për të gjithë. Unë do t'jam në shërbim, jo për benefite. Jo për benefite. Asëse. Unë nuk kam nevojë që të vi për dem benefite në Kosovë. A ke rregullu në aspektin familjar, biznesin familjar atje që e ke shumë suksesshëm edhe ko gjatë të shtrirë, kanë me ta ka kushta u theqë atje? Së pari du të falendore familjen time, gruan time që më ka dho për krahje me ardhur. A dhanë për krahje? Po, ma dhanë për krahje. Kusë me i targetu votat më shumë? Në Mërgat apo edhe këtu? Në Mërgat ne kemi rjeta është hapur, ka qenë vonë, mirë po nije një gjallëri e madhe. Votat do të marrë në Kosovë, nga bashkëvendasit e mi. Besoj që do të ma japin shansen që të më përvojnë. Edhe nuk të dishtë gënjej. Po mirë do të ishte, sepse edhe mos më uste para një fakti që kjo Amerikan, kjo e bënë. A e bënë gjithmonë Amerikanë? Amerikanët e bënë gjithmonë. Ati a je demokrata republikanë? Se ta shë zbulojmë kone ka votu këtë herë. Digjo, ne shqiptarët nga natyra jemi konservativë, ne nga natyra jemi prodhues, ne nga natyra jemi produktiv, ne nga natyra jemi biznesmen, nga natyra, se nisesh nga familja dhe vazhdonë. Unë jam republikan. Gjithmonë gjithmon jeni do, ko gjithë si gjyzyse keni bo, një farë politike jo. Ne jemi ndo për interesat e Kosovës, aty ku vendit, shqiptarisë, që ka do të thamë, ne suportojmë edhe demokratet edhe republikanet. Edhe pse jam republikan dhe kam votuar për Trumpin, për shembull, une do respektoj deri në qiell prezidentin Biden. A është prezidenti im, jo vetëm im, për gjithë amerikanëve. Ah, një mirë, se ajë në njehe dhe kështu familjarisht. E kemi mikë. Ta ajë mujna dhe me shku, bile mujna me i qita dhe flinë se dojme. Pasul Albini, sendviqa, hotje, me bom i thonë. Enver Hoxha i mundet me i propozue, thetë ja unë vi pe i vjene, diçka ma, po dhe flinë me i thonë, thetë me që shqiptartë ma dhanë, s'ka problem. Sigurisht. E kjo është e jashtë zakonshme, ko gja fati mirë edhe në këtë drejtim? Anë fati mirë për arsye se shqiptarët kanë punuar kudo në mërgim, kanë punuar për çështjen e Kosovës. Po s'kam nevojë me hyrë në historikun e Mërgatës, sepse të gjithë e dini, sepse të gjithë e kanë nga një antar apo dy jashtë 70.
por shqiptarët, mergimtarët gjithmonë janë me mendjen e tyre në Kosovë. Tash, sa kanë mundësi të kthehen, nuk e di, por unë duat jam shembull i parë, nështë asë jam i parë, dhe se ka u këthy dikush për pare, ju kërkoj falje, por unë do të jam shembull i parë që ta bëj rrugën që të kthehen shqiptarët e mundësisht ata të cilët e kanë mundësinë që të investojnë në këtë vend. Dhe ju bëj thirrje gjithë shqiptarëve anën kanë botës, të cilët e kanë mundësinë që të votojnë për deputetet e tyre të mërgatës, për mua dhe për kolegët e mi, që ne vërtet asjellim zërin diasporës në Kosovë. A do të thonë po bën thirrje edhe tjerëve më dhan vota? Absolutisht. Madhështi kjo. Shiqo, madhështi, pastaj e vendos... Kejtë fund sovrane, ha? Absolutisht, absolutisht. A përthu që kejtë sovrani e vendosa? Duhet të vendos sovrani. A ka rëzik mi prej kutia të kush atia? Ke fol me partina, ke siguru? Këtë se ti vjen anej me shumë zemër të open-minded. Ju e dini. Ju e dini. A më veç, na e dim që ju e dini që na e dim. Këtu është problem. Edhe ju e dini që na e dim. E Bajram, mërgata, kjo garancia që thash absolute, eksistence substanciale, besoni që 50 vjetë, mos me na pasqu pare, shqiptarët janë të veçantë, kanë vujt vetë, kanë lënë edhe grunë e fëmijën këtej, që të shkollohen, e kanë ndërtu shpinë me plan gjerman, me shpresën që ta bëjmë një ditë, dhe bam, dhe kjo është mrekulli, por që 50 vjetë, pastaj vazhdoj edhe Shqipëria, mas i ra komunizmi, normalisht edhe pjesa e Maqedonisë Veriore, edhe Lugina, edhe të gjithë, mërgata, ekzistenca, garancia absolute, ekzistence substanciale të shqiptarëve, se për zotim ishim shpërngur dhe ishim asimilur. Unë i kam mendë shqiptarët e viteve të hershme, viteve 70, 68, 70, kur shqiptarët shkonin në Gjermanit punonin, dhe këtheheshin, të veshur bukur me plis. Kur mendja nga ta nuk me hiqet, i kam andër sëse ata nga kanë ndërtuva, ata nga kanë shkolluar, dhe vazhdim si ajo ndihim për Kosovën ka filluve. Dhe ka, do me tho, nuk është ndërprej kur. Nuk du më këthin fillim, por rukëtimi ju i ka qeni fështirë. Njerë keni ikë nga Kosova, ku shkohet pastaj? Në Itali, kam shkuar në Itali. Pre Itali e në Kanada. Kanada, Kanada, New York. Me sa djedhe në Kanada keni kriju njëherë një loj biznesi, shtëpi edhe kështu? Po, po. A, e bukur shumë. A vazhdo në me majt, a i ke shqit? I kam shqitur ato, ta që jam koncentruar në New York dhe New Jersey, dy shtetet. New York dhe New Jersey. Aty kam bizneset, kam hoteleri, kam gastronomi, dërtim. Mirë, tash ndihmojnë edhe familja. Fëmijët janë realizuar për mrekulli. Edhe për ata jam këtu. A je mërzitshëm për Kosovën ato vite kur s'ke mujtë me ardhë? Sa vjetë ka Ramos me ardhë? 10 vitet e para s'ka marrë, 10 vjetë, në 81, 91 jam këtu. 91? Po dhe 91 ishën ke hi ilegal me sa ti? Po, ilegal, po, ilegal. Nejtë që a nejtë? Nejtë e sa, nejtë, 5 javë, 5, 6 javë kam nejtë, jam këtu mrapa. A pet ilegal, ku fejve dhe më shku në me ju tregu Amerikanëve? Po, ne jem... Ishe njerën nga zërat më të mirë, jo vesh në Amerikë, po dhe në Kosovë, dhe mirë që e ke kultivu atë. Larkë të e ona, djeli nuk me ngro. Kur zgjohem nga gjurë. Ja, ako mas du me të sti, du me i përmen tituj të këngve. A edin Bajram që Arben Krasniqi është, Arben Dauta i është autor i këngve hite të mdha që ne i këndojmë, e që nuk e kemi ditë që është autor, edhe kjo s'ka insistu shumë, po. Jo. Pytë Kosova, kjo në Madhja, kush të vrau Jusuf Gërvala? Kush të vrau, ju thaf dora, se që poshtin ti nësë këta hora. Ashtë edhe i tjetër për Jusuf Gërvalën, pasaj që e kom pasion, e kom këndu, po nuk është publike. Se, ndiqo, unë, për herë parë, kur kom shkuan në New York, jam një nga formus, të me thonë, iniciatorit e klubit Jusuf Gërvala, dhe nuk kemi pasë qarë, unë Bardoshin e kam njoftë edhe personalisht. A ke njoftë edhe personalisht? Personalisht, e kam njoftë në Itali, kur kam qenë, kam njoftë Bardoshin, dhe ato mbresa e kam ftyre në Bardoshit për para. Edhe pas tre mujsh sa këpta ku Bardoshin, ka ndodhë atentatin dhe tyre. Atentatin dhe tyre. Po ne i kemi kënduar Kosovës, ashtu sikur ju që na keni kënduar neve mërgatës. E tam, Kosova, kusë të vrau Jusuf Gërvala,
e bardhoshin Kadrizeka. Kam Kosova kjo nën shkreta. Kam bokong për Shaban Polluzhën, për Shaban Polluzhën, kam bokong për Kosova, për Kosova, Republika e Kosovës, në vitin 91 kam bërë atë këngë, por nuk është, ka shumë këngë të cilat nuk i kam publikuar. Por Kosova, oj Kosova non, është ajo këngë që është kënduar nga të gjithë, ju e dini. Ne të gjithë, vazhdojmë ta këndojmë. Na kërkohet gjithandej. Edhe bukur shumë. Edhe natë aspekt jeni realizuar për mrekulli. Fara akordi e ki? Jo, pak ma poshë, sa shumë. Ma poshë. Arbeni se ka problem, ta jep edhe akordin, edhe në këtë aspekt është shumë i profesionalizum. Djeli nuk më ngëro, kur zohem nga gjumi, dhe ti nuk të shë. Dalini para syve, në natë Kosovare, tu i pritur të bite, me syve mbritare. Oj Kosova nana, në zemër të kam. Ty është ardhëmëria, ëndra vetë mia. E kjo prashe, kjo është... Faleminderit, ardhëmëria e ëndra vetë mia, që vërtet ëndrat po më realizojnë, jo vetëm të mia, po edhe shumë e shumë adetarve tonë. Njeriu që realisht e realizoj American Dream, në realitet trumbetonte e këndonte për Albanian Dream, andrën shqiptare, ha? Sa bukur që u bëmë, Albanian? E kemi andruar, edhe andra vërtet u realizue, andra nuk vdic për vite, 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 por keni ndihmuar edhe ju, jo vetëm ne, keni ndihmuar edhe ju artistet me këngë të juaja, se këngë të juaja kanë qenë një shtytje për... Logistike mirë, absolutisht. Por e bën luftetarët e lirisë. Ata luftetarë për të cilët ti një dit agjitoje në për gjithë Amerikën dhe u kriju batalioni Atlantiku. Që është një shembulli më i mirë që mund të jetë për ndo një këmbë. Do të është krenaria me ma dhe... Shqiptarve që kur ka filluë migrimi Shqiptarve jashtë atë dheut. E jashtë zakonshme pregaditja, rështimi, njësja për në Kosovë. Keni bërë një këngë me Ilir Shaqirin, një këngë jashtë zakonshme. Në një moment tjetër kur do të shpallosim, sepse dhe nëse në bosh deputet, dhe nëse në bosh rasisht në i minister, ty do të navish në emision si artist pas taj. Absolutisht, unë nuk s'kam penges, për mu nuk ka barjera. A nuk keme ndryshu? Jo, absolutisht, jo. Unë s'kam ndryshuar. Unë e kam qeni varëfor, unë po kam qeni pasur gjithë mund shpirt. Unë ta shami pasur, po prap jam i pasur në shpirt. A sigur e, po shumë e bukur kjo. Faleminderit. Edhe një do të thamë, do të palos këtë parate këtu edhe për herë të parë. Nëse unë zgjidhem deputet, unë rrogën e vitit të parë do t'ja dedukoj 4 studentve me notën 9.5. Atë do t'a bëj një komision që i zgjedh, unë atë rrogë nuk do e marrë për veti, po do e shkolloj 4 studentve. Faleminderit, na ke shkolluar dhe të tjerë më herë, nga modestia. E thamon, se thon ju, e thamon, cili numër e kërë parti? Në parti, në listë deputetve. 79. Se me vetën Verhozën, thetë numërin 2 e ko, atin vesh për para nuk klen atin në... Ja, kam numërin 79, unë besoj që numërin nuk ka rëndësit madhe, për arsye se aj që dënë me të votu, aj që dënë të gjëjt të gjëjt. Shtu që unë në besoj që qytetarët e Kosovës e dinë rëndësin e diasporës, duke më shtetun gajës, se cila familje në... Kosovë ka dika njashtë dhe për hirë të tyne dhe respektin e tyre do të nëndimojnë edhe neve që kemë pjesë e legislacionit e arshëm, kështu që pa dalim se cilës për kanë nuk po thëmë, nuk po bëj ftesë për vetën ti, më bëj ftesë për gjitha ta të cilët kanon nga diaspora të futën në parlament.
Në vitin 1979, së gjithë, dhe juve lumturoheshim që po na vinë prej Shqipnie, po shkojmë kapak e po shihemi. Prandaj mos e harroni, numrin 79, votojeni Arben Dautën. Faleminderit. Autorin e shumë këngëve, biznesmenin e madh, aktivistin e madh. Na kemi dëshirë që këtu të nxjerrim modelin. Nuk mujna të gjithë, se janë 1090, 1090, një 4 vjet na ishte duft, ishte kry legjislacionit e ti kishim kry, krejt deputetet. Por më mundu me ta kthy pak hakun, se na ke pritë edhe shumë mirë gjithmonë në komunitetin artistik në Amerikë. Po kam qenë pjesë e juja. Të dëshirojmë edhe të edhe do të kisha nejtë edhe ma gjatë, kisha pas dëshirë me vazhdu. Por kemi edhe tash obligime tjera. A keni me majt distancën? Absolutisht. Nja që i përmbajni rregullave, keni jetë punë të gjatë me ligje. Po, si pas veni, bëhet kuvendi. Ne thuj në distancë, do të ngrojmë zemrat edhe shpirtin, edhe ty të urojmë rrugtim të barë. Faleminderit shumë. Ishte knaqësi që të ishim musafir. Unë kisha vazhdu se filova mundzeqit, ashtë po... Faleminderit, faleminderit shumë.